Një qytetare ka kontaktuar me redaksin e JOQ Albania dhe ka dëshmuar në lidhje me aksidentin e rënë që ndodhi 2 ditë më parë në rreth rrotullimit pranë teg. Ajo shpreh se një afërmi e saj për pak ka përfunduar e shtypur nga automjeti tip Audi. Sipas saj, automjeti ka bërë xhiro 2-3 herë nëpër rreth rrotullim dhe në rrugët dytësore dhe duke sikur bënte gar me një automjet tjetër. Në një nga këto xhiro, sipas qytetares, Audi për pak ka shtypur të afërmen e saj. Qytetarja shpreh se ndoshta për shkak të kësaj mënyre ecje me shpejtësi dhe frenim të menjëhershëm, mund të jenë konsumuar ferrotat dhe nuk ka arritur të frenojë. Për shëndetje, doja të mbetesh anonim, por kemi njerëz të shtëpisë që jetojnë në atë zonë dhe më ka thënë që Audi ka bërë 2-3 herë xhiro lart e poshtë nëpër rreth rrotullim, nëpër dytësore, sa për pak ka shtypur dhe një zonjë, duke sikur bënte gar dhe me një makinë tjetër, se të dy iknin shpejt dhe xhiron e fundit e ka bërë në atë rrugë kur i dha fundi fatal. I bie që me aq xhiro me shpejtësi që ka bërë, i ka shkrif ferrotat fare. Frenoi, jep gaz, freno dhe kur ka bërë xhiron e fundit, aq besim ka pas në atë makinë, sa me aq distancë, ka besu se po frenon, po që jo. Nuk e di, më vjen shumë keq për familjarët, ngushëllime, është shumë e trisht. Do njëherë e kuptojmë rinin, por ka disa limite, sepse ja përfundimi, mirë në natë tyre, shkruan qytetarja për JOQ Albania.